Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma. Po ju njohim me programin në vazhdim. Pas pak disa çaste publicitet dhe menjëherë pas tyre, ju ftojmë të ndiqni një interval muzikor nga katër stinët e Vivaldit. Shikim të këndshëm. Digit-Alb ul frikshëm çmimet në të gjitha paketat e abonimit. Mos u çuditni, por kjo është oferta që do t'i çojë të gjithë në këmbë. Prej datës 25 tetor, ulje që arrin deri në 25% në të gjitha paketat e abonimit, duke ju sjellë në ekran programe të panumërta për të gjithë familjen. Por kjo mundësi zgjat deri më 31 tetor. O papa, ha, bëhet tani abonimin në Digitalbit. Po pritur bab të hapën dyqanet. Po bën orë online. Avash, avash, avash. Por kujdes, oferta mbyllet më 31 tetor.